ama ju themi edhe sonte krejt juve miq të televizionit edhe një që çdo herë në terminin e njëjtë po shoqëroheni bashkë me emisionin Një natë edhe sonte, natë e gjatë me gjithçka që veç përgatitim për juve, por ai që keni pas një ditë të mirë e me atmosferë dhe më të mirë keni me pas mbremin me atë çka do sjellim e para jush. Këtë hënë padyshim e kemi intervistën qendrore që realizojmë çdo herë me personazhe të ndryshme përballë 15 pyetjeve, por fillimisht pas bulu detajet të tjera e ndjekim materialin e parë për sonte. Sezona si sezon, me ashtu me stres, me përgjegjësi të mëdha. Normalisht është kohë e shkurtër, se nuk unë jam motivuar me këtë punën e dasmave. Nuk është si përpara, për shembull, kur ka filluar ndoshta pej fundit qershorit, kur jam që 12 vjet me dasmën edhe ka filluar ndoshta ka fundi qershorit, edhe ka përfunduar ndoshta ka mesi i shtatorit, edhe ndoshta presioni ose stresi nuk ka qenë sikur tash. Tash është relativisht një muaj, maksimumi mund me thonë, mesi i korriku deri mesin e gushtit, edhe një farë njëre keq stresi për mbledhet që aty. Po, prapë se prapë, mirë, për kundër stresit e gajleve, qysh me thonë është të mirë. Si vjet, për dalën për viteve tjera, nuk për dija ka ndiku këtu liberalizimi vizave që kem na i pomë, atë jam rëgjimtar, të qa është puna mirë, po, si vjet janor shumë vonë. E para punë që duhet me cekë që është të një diçka që po vrejtë e gjithë. Mirë po, tash veç ka fillu ma, do të ofër gushtit edhe do të thirjet në këtu që i bojnë të na, lajnë për shambull termine për me orë, me pas adhëm ose me bisedu për shambull për dasma. Zakonisht thonë për shembull jena me çit filandat, në pamunë marr me 5 gusht, pe 6 gusht, zakonisht është kjo periudha që kum vret që si vjet janë tu lajmëru mërgimtarët që kanë marr prej kësaj periudhës ndoshta pe 5 gusht të tutje. Kanë herë thëm na që merrem me dos, po do të më mbledh do poet një 10-15 me shkruesa të munën. Ka shumë raste interesante, nështë apë e aty në matë hidhurave që në ka ndodhë që do të ka pos shumë në razëdejke mërana salës, ka pos që ndamjet, do të mërana ditës e dasmës. Jo, mu personalisht nuk më ka ndodhë, kolegve për para që i këmë dëgju, ju ka ndodhë që do të mërana salës, më ndodhë qifti, mirë musëm ka ndodhë, po ka ndodhë që i ndodhë qifti gjatë ditës edhe e ka pos dasmën 3-4 urë maheret edhe do të ka prish dasmën. S'po di, ka ndodhë rastet të lifare, tash s'po di cëllën me vequ ma saksisht. Po tani mërana dasmës që ndodhë, ato janë është ta imësina, shumë dhonë, ngjarje të vogla që kanë erë të bojnë me kesh, kanë erë të bojnë me kajt, kanë erë të bojnë shumë nervëz, po që kur të kalen një kohë e gjatë, tani i kujtën gjithë si të kesh. Se kanë kalu edhe gjithë së të besohet, kanë erë që kanë ndodhë, se që kanë ndodhë, po kanë ndodhë ato. A mos gjithë mund ka diçka që ndodhë, ose shumë dhonë, ka një diçka që mund është ti me thonë që hej, a e mon men që dasmë që në ndodhë që kjo, ose që në ndodhë që ajo. Ka shumë, tash ndoshta për dikon si janë shumë 12 vjetë, për mu jam balë, me një punë do të që merë është për 12 vjetë, po tash na si salë dasmë këtu jena prej viti 2018. Unë për para kam qenë me produksion, me videoproduksion, kështë edhe me fotografi. E mbojnë men jo këtu të na, po e mbojnë men një restorant tjetër, tash më së të flasë me emra, por një këngëtari njohër, na ishëm të prinë tavolinë aty, edhe erdha i zoti dasmës edhe e pagujta këngëtarin, na pagujti neve,
Tha, kur shë me pagu dekorin, a i ken një tavolin tjetër. Ajo nusja dhëndrë edhe baba i tynë edhe ajo kompania dekorit ken aty edhe kur e paguajtën aty të shna unishëm krejt me ta. Edhe ke shumë a shumë e madhe. Nësë zgabaj dikun për dekor, dikun ke 9500-10000 euro, që shu diqka, nuk pe di sakt. Kur e kryti ajo pagesën, ajo këngëtari i njohur, tha bravo të kohë, tha se une, edhe këta kamera që kanë me punu halo, tha tash masi që të kryje dasma dhe një 2-3 javë ditë në video materiale aty e fotografi, tha nuk morën parë sa morë të tha për qitë natë që i kryjt e kejtë qito, tha dhe u përshëndete. Unë ka pas lëmë për shtypje që e shumë. Për ndryshë këtu të na, po, këna pas raste kur kanë porosit dekar dikun deri në 3500 euro. Që s'po më do këtë nashta për një nashta shumë e madhe në krasi me përpara që akum dëgju që i kanë shpenzu. Po përndryshën sal, jenë menyat fikse, zakonisht vinë klientat i shojnë menyat edhe nuk është që nëse marën për shambull veç alkohol shtes, diqka se nuk e kanë të përfshim në meny, edhe merë në e farë alkoholi diqka shtes, ose mu më përësit të lutë nga ka mundësime më apru që të filon alkoholi nëse diqka, edhe t'i batë në e farë shumë diqka 500-1000 euro maksimumi mund shumë që mundet me kushtu ekstra, nuk është në e farë shumë diqka maramense. Limitet, unë e majnë menë për maherët, vitet maherëshme, nuk ka pas limite. Për shak se do të problemi kryesor ka qenë që kanë me torë mësafir paftu. Sët jenë vitet e fundit do të muna me thonë, mësë thëmë sët, po nështë ta muna me thonë prej pak para pandemisë, nështë ta 2019 të tutje, nuk vjen kërkush paftu. Bile është që do mos 2 vitet e fundit, do të i thirë të asmorë, por nuk vjen. Matë mirë të janë ata që lajmërojnë, matë këqit muna me thonë lirisht, janë ata që nuk lajmërojnë kur. Asë lajmërojnë për po, asë për ju, dhe t'i lajnë gjonat në asgjo, ashtu edhe. Mirë po, të na, numër minimal është 200 persona, do të që du të më pagu. Kënë numër varion për i salës në salë. Për para nuk ka pas limit, për shak se gjithmonë dasmat janë kanë, do të nështë muna me thonë lirisht, numëri startus ka qenë 250 ose 300. Edhe ka qenë të anë në shkeke të rritë. Personalisht mund ka ndohë që më prizanë kam qenë në dasëm me produksion temin, që jenë konë dikun 950-1000 persona. Do të te për shumë, si më shihin stadion. Mirë po, tash është ma ndryshe. Tash është limiti për shak se nuk vinë personat edhe sala nuk ka mundësi me uliru për pak persona. Na ka ndodhë që klienti për shambull nga ka thonë i kam 300-400 veta, edhe kur s'ka pos limit, personalisht neve nga ka ndodhë, në 2018, i kam 350 veta. Okej, na jena përgatit me staff, jena përgatit me ushqime, me gjanat, krejt, ashtu, edhe kur ka ardhë, si me thonë, 3 dit para dasmës me konfirmu numërin e persona, nga ka thonë, vëlla, po më vjen keq, po i kam veç 130 persona. Ta është dhe të mëra numër për 350 në 130, mas shumë të ju më dëmtuone, jo për diçka tjetër, po u dosh me pagu kamarjera ekstra, sepse nuk është njëjtë si me punu me 130 veta, shumë thonë me kamarjera, ose edhe me staff të kuzhinës, si kur me punu me 350 veta. Edhe qështu janë këto numra që variojnë. Ta është numëri si vjetë, si do mos pej vitit ku jena të folë, 2024, është ekstrem në ramje, ekstrem në ramje. Do të ka kërkes maramense për dasmat vogla, 100 persona, 80 persona, 120 persona. Dhe kursimi që bërme? Êshtë punat e kursimi, por nështë ma shumë është punat tek trendi që kanë ndryshu i dasmave. Po, përshak se të bëmi real në pishohëm për gjithë ditë. Do të miqtë, përshamot familja në usës, ata të vinë gjithë qyshës, një familjë s'kanë qarë pa ardhë. Po, pjesa tjetër jenë familjarë të dhëndërë, do të ata vinë gjithqysh, që ata familja e ngushtë. Pjesën tjetër, do të nuk shkojnë ma larë keqë qifti me fëtu, edhe po pyten ma shumë qifti të ashtë e sa prendë që shedina na më të kalume, që do të kanë thirë shumë mësafir që qifti se ka posidejnë kush janë ata. Ta është për shumë të thirë kolegët e vetë, të thirë shëqnin e vetë, edhe gjithë se kjo, kë numër afruat e 100-120. Asë një troë ma shumë, investon qifti shumë ma shumë në menu, është në gjendje të dhe me pagu ndoshta menuja 50-60 euro për person,
është në gjendje me pagu kameramana shumë të shtrejt, është në gjendje me pagu dekor shumë, mirë po jo ma me thirë shumë mësafet. Për shkak se ka pasë edhe raste që ndoshta gjyqësa e sallës e kanë të vjetër që me nderu kisha ata i kena thirë, po ti ma shumë veç i ke bokare ata. Se ata janë ardhë dhe t'jen ullin tavolinë, i kanë qitë durë ftyrë dhe kanë pliqë aty dhe sa po prej e torti edhe me thonë atën e mirë. A s'kanë livrit për i tavolinë që aty. Edhe që tu është të senca që kanë ndryshu ai koncepti i dasmave se qysh po bërë. Për që ata dhe me kolegë që folim për shembull të dasmave, kështu me menaxhera me asi, sallat e mëdha janë shumë hall me numrin e vogël të dasmorëve që po kërkohet. Edhe nuk po ka asa për shembull nuk po ka llogari dikush me e thirr me e liru sallën me për shembull po salla shumë e madhe, çapo diun 1000 metra katror ose 1500 metra katror vetëm salla, kështu neto me thon ashtu. Edhe thirrën për shembull thirr dikush thotë i kam 100 veta. As si të konvenon dasmorit, as si konvenon ti calës. Këtë qiftet e kanë edhe une personalisht, e kumë pasë këtë problem. Qiftet vinë të dhe thujnë valajnë që unë përbëj për hatër të nanës, për hatër të babës, se s'kisha po dasëm heq. Jo pëse une kam restoran, mirë po dasma është diçka që vjen një herë në jetë, e ka kohën e vetë saktume, edhe nuk, me bo mi i koha ma, nuk munësh me nëzana to. Ti munësh me bo për shamull se kena rrasë, kur kam bo 10 vjetorin, 20 vjetorin e martesës kena pas rrasë, që fmit, për shamull, që pikthejna pyqjes ma herë që thaj rrasë e interesant, për shamull e ka bo 20 vjetorin e martesës, edhe vajza, ajo shumë e madhe, ja pruni u nazat. Edhe me mikrofon, tash krejt veqe këqyrë shumë se zdi shumë që apo bëhet. Ajo, vajzë, me mikrofon mas nej, e murë aji zoti Jahingut edhe një kësisht dhe andre mi thonë ashtu. Tha, na kërë jemi martu, nuk ka qenë koha e mirë, tha dhe na kam bejt gjithë marak me bodasëm, tash e kemi bodasmen. Tha edhe, unoza nuk kemi ndru, tha mirë po dëshire në plëcum që që i ndru unozat. Edhe, mirë po, mi u këthy pyqjes para prakisht që më bane, qiftet thojnë për atri nanës ose i babës për i bëj dasmen. Mendoj që është gabim, unë për vejt i këmë ra shumë pishman. Për shak se edhe unë e këmë bërë një dasmen, s'po di që me thonë mesatare, ashtu, po nështëta e kësha bo pak matë madhe. Për shak se kësha thirë ma shumë shëshni ose diqka. Në kohën kur unë e këmë bërë dasmen, po foli gjithmonë vetën e parë, për shak se muna me foli për vetën, jo për dikën tjetër. Po, në kohën kërë këmë bëhë dasme, ka qenë halohaj trendi që ashtu me thirë dikon tjetër me nderu. Ditë sotit e nderon për shambull shëqnin, se shëqninja vinë e bajnë shumë dhonë shëhretin e dasmes. Familjartë, sidomos mosha ma e vjetër, është një farë thonë që thonë më më thirë në dasmë, të thonë një herë falim derit, mësë më thirë në dasmë, të thonë tri herë falim derit. Shë që mosha ma e vjetër lodhen edhe nuk mundën. Edhe për që ta po thëmë që dasma e ka kohën e vetë, bëhet një njëtë, edhe me i shku koha dasmës nuk e ka atë knatësin, atë lezetin e vetë, që bëhet kur një qift është i ri, edhe kur e ka kohën më martu. Kështë që mendoj që ma mirë është me bëhë ndosha një dasmë të vogël, me shëqni me njerës të zemrës tonë, se sa mësë me bëhë heqë. Ma mirë është me bëhë një dasmë të mesme, se sa mësë me bëhë heqë. Po nuk mendoj që ja vlen me bo një dasëm super të madhe, me investu ekstrem shumë. Një trend është shumë i gabum të klientat që e shot që shumë shpeshen e stërngarkojnë dasëmën e tyne. Mundohen me shti shumë elemente, mundohen me shti për shambull me investu ekstremisht shumë. Dyqysh dasëma është manifestimi dashnisë, kështu që me njerës të tu, me familjarët të tu, me njerës të zemrës. Nuk menoj që ka shumë nevoj dashnija mu investu. Aja është diqka pjesë e shpirtit edhe i thirë që ata që për një me më nëzispresin për me ardhë në dasëm. Mendoj që duhet mu bëha dasëm atë gjithë qysh, po mendoj që nuk duhet mu bëha dasëm e madhe. Personalisht unë e këmë sallë këtu, mirë po, ndoshta naj menager ose naj pronori sallës që kanë sallat më loja, kanë më thonë që adho e jo në shumë e madhe, po kam më thonë që jo që ka e të full palidhës o diqka, kur të shë intervjistën, po s'kom që amjo bo. Personalisht, po, personalisht është mendimi jam edhe klientat zakonisht i këshilë.
është koha tani që me realizu edhe intervistën kryesore për këtë edicion. Çdo herë personazhet të ndryshme kështu përballë 15 pyetjeve, e sonde kemi kënaqësi me pas e për herë të parë një personazh nga fusha e modës, nga fusha e dizajnit, është një dizajnere që është shumë vite në skenë, është shumë moti që themi ne në këtë zanat edhe një rrugtim të jetë sukses që me ka pas pa dyshim Shema. Shema Saiti, bashkë me neve sonte, faleminderit shumë për kohën, na ke nderuar me prezencën. Faleminderit juve për ftesën, është kënaqësi të jem këtu në mesin e juaj. Shema, më gjoaz, kur vish dikush dënë me aranxhun e ta kemi juve, du të gëgja moti, ja, se vera për juve është gëgja dinamike dhe problem me aranxhu sakt me data dhe me orë. Puna cilën e bëjmë ne, normalisht si të gjitha punë tash që i bëjmë, do të kemi një termin, një kohë të saktum. Është edhe sidomos tash që është koha e verës, koha e dasmave, pa tjetër që do të ketë një termin, a fatit cilën ne do të krymë një punë për klientin, na nevojitet 10 dhe 20 ditë. Varet për kërkesës shka donë me pa. A është për shkak të verës kjo hapsira kohora ju? Zakonisht ka qenë dër vite për shkak të sezones. Ta është këto vitet e fundit, falë punës cilën e bajmë edhe me shqitjet online, kjo është bërë si punës striktet e në atelien tonë. Doet pa tjetër të kemi kohën 10 dhe 20 dit për me realizu një fustan cilën klientit donë me pasë. E kemi folësët me shemi në kështu gjërë gjatë bashkë për gjithë shka në këto 15 pytit që i kemi, po që kemi juve me shëndetin, me disponimin, duj më konë me pa tjetër, e shema kështu në disponim në formë që më mujtë dhe me bukrimit bukra. A varet edhe disponimi pa këtë gjendja shpirtërore? Normale, artisti për me kriju, mendoj që i ka, si themi ne, ato klikat kur duhesh ti me dhejës për me kriju një koleksion. Nuk mund është ty e pikafen edhe ty ba mua abet normal edhe me thane po bëj një po krijoj diçka. Artistit i cili e ndjen me shpirt krijim të arin e vetë, do të pa tjetër i kërkohet shpirt nishtë ta ketë një moment kur i ndezet ajo drita mrena që ti dvin ideja, as vetë nuk mundesh me paramendu si lidhen ato njëra me tjetërën, se pa tjetër për me kriju koleksion do të ketë një lidhëshmëri njëra me tjetërën, që ka donë ti me pas. Unë e gjithmonë jam e gatshme për me bëjë gjana që kam ndjenjë në shpirt. Por këto vitet e fundit janë edhe kërkesat e klientëve nga njerë që ndërhyjnë ato idejtë tona të cilat ne si artist. Po, ndodhe dhe me të befasu, për shambull, ndo njerë. Ka klientë, cilet, për shambull, ka shumë që kanë shien, se do më thonë, shia është me lindje. Është relative, atë nuk mundesh as me ble, as me shit. A mundesh me thonë dikujt shema që ti s'ki shia? Jo, unë si profesioniste nuk udzoj me thonë atë fjalë. Ka mënyra tjera cilat unë mundën mund zerë, mundën me bindë klientin me fjallë tjera, me që ndoshta nuk është ajo për që i shkon asoj, ndoshta o shia asoj, po unë si profesioniste, si kryuse, do të me nëzirë matë mirën të mundëshëm. Ne për shumë vite që punojmë, në karastis me pa edhe ftyra publike, ndoshta edhe këngëtar, cilet kanë depodu në fillimet e veta me një stil krinë dryshe, pa të bashkësisht dizajnera cilët janë në Kosovë, kanë arrit me kriju një look ose një imazh tjetër, i cili ndoshta edhe admirohet në botë për ftyrat publike, po flasë gjithmonë. E ne si krijues, si artist, po flasë gjithmonë profesionist, duhet të jemi ata cilët duhet ju të krijojmë njerëzve edhe stile, po normal, pa i nxjerr nga vetja vetë. Edhe qoftë këngëtar, qoftë artist, çka do qoftë ai, nëse ne tentojmë gjithmonë vetëm atë tonën që na mendojmë si dohet, e ta nxjerrim nga vetja. Gabim, a është gabim? Është gabim, se klienti duhet një jetë pikë spari i rahat me ato që e ka vesh. E dyta është e profesionistit, me nxjerr më të mirën të mundshme të ai, por edhe mos më bëj ato mos mundi vetë vetja kur është në atë veshje. E kjo është mendoj që është kjo. Është shumë lun rol se po ndërprej veshja, momentin edhe ato në karakter edhe në. Unë mendoj që veshja është ambasadori çdo personazhi. Pash, peks. Ka shumë rëndësi, mënyrën ku e vesh, vendin ku e vesh, çka prezanton, kush je. Ka shumë rëndësi. Mendoj që tek ne jemi ndoshta në rajon, njerëz po flas gjithmonë për Kosovart, në rajon njihemi sidomos tash edhe në botë, femrat sidomos që vishemi mas bukuri. Kisha rastin të kjam disa klient nga Kroacia, a ishte një zonë e vjetër, edhe ajo si hyri në atelien time më bëfasoj shumë, o shike shumë mbajt, shumë lukën e mirë, edhe paka shumë e di edhe gjuhën tjetër që për para e kemi mësu në shkollë, edhe po komunikoj me të, po thamë po më vje mirë sa bukur po dokësh,
se mendova që është, nuk është këto e Ballkanit, është në një vend jashtë. Tha unë vi nga Kroacia, po kam jetu një kohë në Kosovë, edhe po flasë me ta, tha ne jemi njoftë si Kroate që kemi mbajt vetën, ta ju Kosovaret na keni kalu. Apo, para me ndonë, okay. Kjo është e mirë. Edhe unë e fillova me qesh, aja kështë punu, ma heret kështë punu depozita këtu në Kosovë, ta ne jemi njoftë, ta që kemi mbajt vetën, ta shju Kosovaret, unë gjithdo ditë që, gjithdo herë që jam Kosovë, unë e befasona qëfar lukë, qëfar veshje, qëfar stili, shosë sidomos ta te vajzat e reja. Edhe është një klasi shumë e madhe. Vlerësim i mirë. Shema, para se me vazhdu në kështu mua bejtin, se po më duket që shumë tema në dalin kështu për këtë kësaj që ka veç e të rëgën, po fillojna me këto 15 pytin, ndërko lidhemi me plët në pytje dëtaj tjera që veç dojna me i dit. A ka ndo një projekt veçan që keni punu edhe me ndoni se ishte vlerësuar shumë pak nga që ka meritu? E ki fjallin për projektet që... E koleksioneve, dveshjeve që e ki pas, për shambull, me ndonjë projekt, me ndonjë bashkëpunim, që kjo nëjë veshje dhe e ki pas shumë për zemër, e ki pas shumë të veçant, edhe nga njërë ndodhin që veç mos me marë atë vlerësimin e durës e atë sa kam rritu. A ka ndodhë të shema diçka atil në dërvita jo? Nuk e di, ndoshta ka ndodhë në i fustan që e kom ba aty për aty, edhe kam bejt nuk është që është pëlqyshëm, por të kryoj koleksion. Si që e bëjë gjithdo herë, nga aja dhe i të zheja, e të mbetet mu në atelje s'ka ndodhë asë njëherë. Asë njëherë. Për këto vite, 15 vite që bëjë, unë dhe me thonë që jam e ateljen time, që kryoj koleksione, për kundra zi, ka koleksion që ndoshta me vite e kam punu edhe kërkohen prap ato fustane. Është një koleksion që e kam kryu në 2000 vitin e kalumë, do me thonë 2023, fillim 2023 të kam prezentu, është një fustan, me lese kemi me tik aty në Instagramin ton, që për mu është bërë rutin, edhe është bërë tapered, që unë e dikun i ka afer 100 që e në punu modelin njajt. Që është afer 100 fustanat njajtët që i kom shqit online. është koleksion, i koleksionit tim, është tipik krijimi imi. A i thash është duke u kopjuar shumë nga stilistet matri që vinë Kosovë, kështu edhe janë të e shqitë edhe ata jashtë, së është problema ajo punë, po do me thonë është fustan që une ofër 100 herë që e kom punu. Edhe për mu është bo rutinë edhe është bo bajatë, se një artist nuk donë. A më të rejë duke të bukur, Shema, atjeve ju duke të bukur, duke që është të një... Po, a më për mu si krius, une du me la vend me këbo gjona treja. Por ajo është bashkësod, u dashtë monon në ateljen time me prej njëjtën prapë. Apo. Edhe është dashtë me përësit ekstra material, me në ardhë, nuancat tjera, se është shumë i kërkun. Edhe është shumë e tepër për mu si kryuse, por është mirë që njerës të pëlqenjë. Pëlqenjë, atë ndodhë përshamë ndë njerë, ose atë ka ndodhë, që hajtëve që ke marë, që shke qenë të nejtë, dhe që ka po dionë, e kryu një veshje shumë spontanë, nuk është që ke me ndu me budit që ka ku me ditë wow, po ka dalë. Wow, edhe u pëlqypi njerëzve, sa s'ta ka marë asmendja. Unë e kam... Këndodhe, me gjuasë dhe... E kam një Instagram, një foto dhe një fustanit, edhe më lirisht në thonë, a i fustan është kryu, kam qenë në atelje, do shta fix mas pandemis, 2021, nuk isha jo vlugë i punës që shka qenë, njerëz në pandemija, ramje ngritje, edhe e fillova të punoj në ateljen time, isha vetëm me një punëtore, edhe shplandoj ta qka kam materiale që kam bitë, e vite. Pijgjej disa kristale, disa detajet, bukra, i kishë ndikur nga 2014-15. Edhe automatikisht jam quke këmboa një skisë shumë shpejt, një korsi me një material saten poshtë, po ka qenë ajo korsia një prerje pjertas. Vendosi ato detajet, nështë ta e në ka ndikun këtë sopa shumë temta, edhe për boj pjesën e naltë. Kore bana pjesën e naltë, që është bukur dullë, këtë sopa, nështë ta që i këm bledhë me 15 vite ato. Edhe mas andej, me atë punëtorën që e kesha, po bojmë, a shtojna dhe diçka, hajde dhe diçka, po bo fustani maj bukur që e kam. Unë për që e finë tem, ndoshta është edhe ajo mas pandemis që mu më ka këthy shumë a... Rëzështë, a kemi në postime? E kam postime në Instagram dhe të regoj. Ka orë një vajzë nga Holanda, e cila merë me fustana në për Kosovë, për të gjithë dizajnirat. Unë e kam pas dëshirat fustanë me majtë në atë i lentime, edhe mos me shqit. Ka qenë shumë i bukur. Po më thotë, une jam fiksu mas këti fustani. Edhe du me marë këtë fustan, edhe asune nuk e shesë. Du me majtë në atë i lentime. Për të regoj, është punu mas pandemis, kam qenë emocionalisht jo mirë, përshka këtë Covidit, e kom kalu shumë keq, edhe une kjo ka qenë fustani që mund ka dhezë, ato shkëndijat që une mund rikëthy shumë furishëm.
edhe ta pratë që ti e ke bo kështu, ishka mirë që mu më madha, se dhe në kom kalut njëjtën situatë me Covidin, edhe du me pas me majtë në atelien ti me këta, si reklam gjithmonë. Edhe, ja dash atë fustan, e kam motrën e cila jeton Hollandë, dhe vajza saj ka shku për tregoj qëtu në Amsterdam, thot teta jo kurse jek për vitrina atë fustan, e manë gjithmonë, edhe nuk e shetë, edhe thot unë e kom hi njerë e kom pytë, ka se ato, zakonisht i lëshojnë kështu me qera fustanat që marrin, ta ka thonë këtë fustan, vetëm unë e muj me vishë, kur kam na e vend, nuk e lëshoj për kërka. Par histori e bukur shema. Edhe ajo mu më ka balë, mu këthy mas pandemis shumë furishëm, kur ka ardhë, kom të regu se zakonisht këto që vinë nga jashtë, sidomos të të hujat, e vlerësojnë shumë punën e dorës. Edhe unë për të regoj që në këtë fustan, ki copat kristalev të gorëzev, që unë i kom rujt me 10 vjetë, 12 vjetë, i kom rujt nga përkese, asë nuk i janë dëmtune, asë edhe e vlerësoj shumë. Edhe sarë që shkruun, ka gjithmonë, a unë qanë shumë zemra, shumë të të, unë e du si person njerë, mas andej për punën që e banë. Samir, zemra malë, kur veç me reagime dokumentet e tila, më shumë tjebë vullnet me vazhdu për para. Cili ka qenë projekti ma sfidus që kini pas deri më sot, a mundëm më thonë për një ajo? Dhe koleksioneve që një nuk e di, ndoshta në vitin 2000, unë e jom përgadit në vitin 2020, veç kemi hi në pandemi. Ka qenë vitin, do me thonë dimrit, zakonisht bojmë koleksione që ti në pranverë me prezentu. Ne jemi hi në 15 mars në pandemi. Ka qenë një koleksion i cili më kam e në gjyst, edhe kur kemi dalë prej pandemis, ka qenë kënjë situat tjetër, masandej e kom dërprej, nuk e kom dasht me vazhdu, ka qenë pak si sfit për mu, më ka dokë si kur jem ka të e rritë një fmi, edhe e kom dalur rritjen e ti, edhe kom shku krejt me një ndryshim tjetër. Po vresh edhe kur përfol për këtë moment, që nuk është për të pëlqenë kështu. Jo, se unë e du punën ti me shumë. Unë jetoj, se mas fmive të me që thamë, jetoj për fmit e me normal familjen, unë jetoj për punën ta, e du shumë, edhe kohën matë mjetë jetës e kom kalu mrenda të punu. Që masa vitë të bunë? Unë e punoj që nga 2001-ta, punoj me orartë plotë, do me thonë 23 vite kam orartë punës të plotë që kom ba, minimumit 8 orë, maksimumit 17 orë punë. Edhe energjin e kjesë kur me fillu para një vite ose... Unë gjithmonë, kur të vinë bramje, lodhna shumë, kur zhomë në ora 5-6 verës, zakonisht që unë në 6, maksimumi, ma vonë që kur së shona ma vonë se në 6 verës, unë që unë shumë energjike, shumë vodnet. Edhe punë cilat i logaritim i bësat, nëse sa rritë dhe i nora 1, mi shti unë në listë që ka mu ba, unë e ma nuk kam që ka me ba, për mu dita ora 1 për fundan, nëse se baja të planin cilin e duna me realizu. Samir, me pas krejt këtë energjin që ka veç shema, këtë vullnetin, kërkesa ma e që ditëshme që keni pas diri mësot për ndo një veshje. Hajde shema, me në pas qështë. Ka shumë kërkesa të që ditëshme. Jo për ata, pëse në nuk i gjyrkoj njerës pëse kanë kërkesa, se të puna e rjetet e sociale ka ba njerës të rriull e shifë këtë botën. Edhe zdo njeri ka qef me po matë miren që shetë dikur në shta për vetën. Po në gjithmonë jam pak kam fillu mu ba dhe si psikologe në raport me punën tam. Njerëzit duhet me fol me vetën, me pa vetën për çka je. Po dhe a i rrenë, a nuk i rrenë? A i rrenë. Ka njerëz për shemull që vinë, nuk është pesha për atë veshje, nuk është gjatësia për atë veshje, nuk është eventi për atë veshje. Edhe i ka kërkesat jashtëzakonisht qudeshme. Momentin që insiston vetëm në ta të vetën, nuk pranon që unë e mi ndihmu, unë e tërjekna. Se di që kush e she, nuk mundet me besu që unë e kom ba ata, u shumë nje. Shemull ka që insistojnë, thotë, unë e du me pas këtë veshje, se që du me pas. Unë e thamë, unë e muj me ba, po ti zban me thonë ku e ke ba. Zban me tregu ku e ke ba. A ka pas raste që i kështë? Po, se unë nuk du me di dikush që te ke ba të unë. Se unë e se kësha ba këtë veshje. Me kalimin e vitev, tash vetëm e kam dërë prej atë punë, nuk e baj, nëse une nuk e një edhe që duhet me kanë taj person, nuk e baj atë veshje. Dhe shumë mirë, o më dhe që kështu duhet jenë gjithë. Po, për mu nuk është, une tash mu i me thonë lirisht, edhe e thamë pa me plët përgjithsi, edhe nuk, si me thonë, nuk trembe për jasaj që thamë. Fatë barsisht, në tregun të unë ka shumë kryus, shumë dizajnerat mirë, fatë barsisht. Por fatë kërësisht ka dhe dizajnera, une i thamë tregtar, ose ma thënë ma thjesht, pazargji.
momentin që ty t'intereson vetëm parja, ti s'mundesh më quajt artist. Kur e lën një klient më duk... Më duk keq, më duk shëmtushëm. E ajo me besu që t'ka artë ti, edhe që po duket bukur. Edhe anën tjetër dhe ka kushtu. Unë gjithmonë ju tham klientat me, më rëndësi është ti më duk mirë, ti më një mirë, unë e harroj që kam i marë paret prej teje. Se unë nuk du me marë pare kur ti del, e mërzit në pe ateljes tem, ki me vesh ditën ma të rëndësishme tjetës, e kam gjithmonë fjallën për ato nusët cilat martohen, edhe ti me dalë prej meje, me shumë nervoz, me thonë, unë e bona diçka paguva, po si jam e knasht. Bash, edhe kjo ndodhë shema plët herë për shambull që të rëgoven, shë një fotografi, një fotografi, një foto tjetër, një pjesë tjetër, jo pjesë analt, jo ndoshta pjesa poshë bishte dhe mundosh mi kombinu krejt, që ndoshta se cilën të bukura, por... Që nuk shkojnë të ajtë trup, nuk shkojnë, nuk shkojnë. Onë e gjithë mund thamë edhe personi cili ka me vesh, mas pare ajtë person do të me full me vite në vetë, ashtë për këtë veshje. Të na, akoma është kjo që, sidomos kur të vendosin nuset, vellot, fustanat e martesis, zakonisht i marrin edhe mendimet e tjerve. Dhe i para 4-5 vitev nuk e kom pas problema, dhe i kom leju, kom thonë, okej, këto vitet e fundit, nuk thamone pse ke marrë nanën ose vjerën ose kunatën me ndihmu. Po ju thamë, me ato fjallë matë mirat, mijat, leni nusën dhe të zgjedhë qka është me e mira për ta. Bash. Unë e kam vajzën e martune, kam tash edhe djalin prakt martesës, e ka nusën, unë e krijoj bashkë me nusën e djalit, jemi dyja dizajnere, edhe djali është bashkëpunëtori maj mirë i une, që e menagjan punën tonë, po aty unë e nusës temë s'kam i thonë, vesh e vesh që tonë se ti dohësh, ose vajzës temë. Vesh ka ty të pëlqenë. Ka ty të pëlqenë, se ti kime është eventi jëtë, është dita jote. Ndryshe për shambull vajzën e kam rritë vetë edhe ndoshta mu i mjadho një sugjerim shumë atë madhë. Po nuk mu e nashtë adhe nusës djallit me thavesh që kjo pun pëlqenë në ti me pasë. Edhe nuk mu e. Edhe me pa tjetër, bash. Edhe gjithmonë thamë, ti duesh me vesh që ti njëhesh mirë, ti njëhesh ratë. Sidomos ato kur martohen. Me banë vellën, ki me majtë 6 tonë minimum e 7 vesh. Ta është krejtë shpia mu vetë që ki me pasë ti vesh. Unë e kuptoj që ajo kushtan edhe gjithër, po. Ajo që ka me majtë vesh, duhet muni mirë edhe se ajo ka me dhonë pozitivitet, reflektim në atë mbramjet cilën edhe bëhat e vendi për ta. Bash po lidhet me këto që e përmende, që është një klient ideal për shemen, që ke që i krejtë më kanë të tjelë, sepse tërgova të kërkesa, ose ndoshta kritikat, pse jo, nëjë debata të këto, që është një klient ideal, që e maj mirë petë gjitha këto, sepse kërkush nuk është veç kështo i njejtë, po që është për ty një klient ideal që të tilë këqis me qenë kështu të gjithë? Për mu, një klient ideal është ajo e cila vjen edhe din që ka donë. Dhe me thonë ata që vinë që thoi nuk di që ka e më të dojsh. Edhe ata që thoi nuk di që ka po du, po jë marë ti më ndih mu, edhe ata jënë për mu ideal. Ama kur vjen edhe është konfuz, është mjegull me mendje në vetë. Edhe pret mu duk, wow, edhe në fund nuk i realizohet se ndoshta neve nuk në lejon ajo materiali që ka kërku, nuk në lejon është ta trupi. Edhe janë, po tash me kalimin e vite, të regova, janë bësi psikologe, edhe pa e po klientin, kure shkruj me të, momentin që shkoj të fjallia të rritë, une e vrej, qëfar klienti ka me pas. A mundesh me brejt përshamu që hajde mu më ke përbal, veç më bazë të folu, se veç më bazë një veshët të lën jam përshamu momentalisht, hajde sot, mund është me vrejtë qëfar preferenca muna me pasë në fustane, përshamullë se në shije, ose kështë? Ti e shumë klasik, nuk je ekstravagantës, po më duke është mu. Po, bash, e vërtet. Mënyra që shjeve ishtë sot, unë së të kom po ma heret, nështë i të kom po intervistat, po sështë që të kom po shumë, ama mu më duke është edhe të shkon stili klasik, nuk je ekstravagante, se menoj... Qëpësë du të mja e dorën, e redzon njërin e dinë qka... Po, njeri jo du të me vesh, unë e gjithmonë thamë, fustanat e hapën nuk ju shkojnë këjtë. Dush me pas gudzim me vesh fustan të hapën shumë, edhe në gjyra shumë. Dush me pas shumë gudzim, shumë vetë besim. Unë i përgëzaj njerëzit që veç eksperimentojnë me në gjyra. Unë e njëna që kam eksperimentu gjithmonë me në gjyra. Edhe sot, jam gjyshe, unë e veshi se kam pikë problemi. Kur njëherë nuk e veshi një tesh nëse nuk mujmë i dho shpirt asaj. Menoj që i veshjes dush mi dhonë shpirt. Nëse si e për shpirt, ajo është të kur me vjerë një varës edhe me lanë atë. Edhe kur gjo?
Mënoj që i veshja ka dush, mi dha shpirt. Sa do të okay. është e bukur, nëse ti si jep shpirt, ajo s'ka më do bukur. Sa e letë mundesh me, që me njëherë veç shema po i thëtë krejtë për më duket më brenda veç një pytje. Sa e letë mundesh me u akuptu për mes fizikut, se qka i shkon për shtati një klientës, kështu që veç e the këtë pytje që oh. shumë letë, veç edhe me shkrim mundesh me ditë shfarë preferenca. Cilë është shmimi ma i lartë i një veshje në krimit të tua dhe i mësat? Ka, po di, ndoshta për këto 15 vite nuk jam unë prej atyre dizajnerave që i kanë çmimet astronomike. Gjithmonë shkoj se edhe ne punojmë për me fitu diçka, po gjithmonë shkoj ty llogarit ato shpenzimet cilat bëhen, kohat cilën hin. Tash këto vitet e fundit, do me thonë këto një vitet e gjysë të fundit, e kemi shti ato edhe, kemi ba logarin edhe kohën cilën unë e kaloj me klientin, normal se mund kushto kohën, nëse një klient mund mi merë një orë e gjysë, unë e në atelien të më brenda, unë e i prej dy fustane, edhe ajo është kohë e kostës. Do me thonë që në kritë botën funksionon kështu, nëse shkon të një dizajner, nëse shkon të një tregtar, ajo ka qëllimin veç me shitë. Po nëse unë e i hupi një orë e gjysë me një klient, duke bo një skizë, duke kombinu një material, duke fol pak një orë gjysmë. Një orë gjysmë për mua janë unë i boj i nëse kam vetëm e kam patronin e përgatit, unë i prej minimum i prej dy fustana. Po. Edhe ajo është kosto që mund kushton. Çmimi më i lartë do të ka qenë për nivella, të cilën ne kam bë diku 4500 euro. Më të lart jo. Okej. Okay. Jo ka qenë më herët. Po vitet e pas pandemis nuk una me thonë, nuk i kam çmimet astronomike, tash e kemi edhe website-in tonë, cilën ato i munden mu pa dhe çmimet realit cilat i kemi. A keni edhe... Kemi edhe website-in, po. Kjo është korrekte. Edhe në një klient, për shumë nga Australia ose Amerika, nuk mundet më mbesu mu që nëse donë me marrë një fustan temen, vetëm për, Insta, për mes Instagramit, nëse nuk e kam një website. Asun s'kisha mujtë mi besu një dikujt nëse në Amerikë kisha dërgu një përçindjet pare, pa e ditë qëfar kompanija është. Unë tash kam ndërtu me shumë mund, tash këtë kompaninë tem të vogël, po të shumë dashtën për mu, që e ruj me shumë... E ma dhe për brenda, po, e ruj me shumë fanatizëm, e kam rritë si fëmit, tash si fëmit e mi, paralel me fëmit e mi, kam fillu me shumë pak mjete, edhe do më thonë jam shumë korrekt me njerët cilet bashkëpunoj, edhe jam shumë e knaqë në onë si pronare, por edhe ata si klient. A mba një mend veshën e parë që e keni realizu? Është shumë emocionuse. Unë e kom fillu shumë fëmi me bo gjana për vete. Ne jemi 10 fëmi në familjen tonë. Nana jem është 81 vjeqare. Familje marë. Ka qenë një zoj që njihet në vendin ku jetan. Ajo na ka rritë 10 fëmi shumicën e kohës me pundore. Ne jemi 6 motra e 4 vlazën. Fatkesisht një vlam ka vdekë në moshë shumë 3, jemi tash 3 vlazën edhe 6 motra. Unë jam e 4 ta prej motra. Motra e madhe ka pas maqinë qepse kur unë e kam qenë 6 vite. Edhe mbaj men, makina e parë kur ka hinë shpinë tonë ka qenë gëzimi im maj madhe. Se nana em ka ba punën e dorës në ekstrem bukur. Edhe kom fillu, kur ka fillu motra e madhe me qepë 17 vjetë, unë e kam qenë 6 vjetë. Edhe prej asaj kohë kur si kum da makines. Atëherë kanë qenë makinat me kam, jo me rrymë. A, po, i di, kam pa, po. Edhe kom fillu me punu. Do me thonë, makin, kom hy, e kom dërpri motrën të emi, kom fut ashtu hunë. Veshin e parë që kom kip në makin, kam qenë në klasën e 5. Klasë 5? 5. Kam qip një gjaket shumë e thjesht, e gjelbërt, me një detaj të zikë të dora dhe të jaka. Edhe atë material cilën unë e bana, ja mora nanës temë, pa e pytë, e kishte dhurat, dikush i kishte dërgu, ja mora atë copë edhe e preva. Se ishte nana në shpëll, kur erë, tha, kush pse ke prej kjo copë është dhurat, e kom pas plan me bo, thash unë e kum ba një gjaket, kam e vesh për veti. E nuk ishte najsa në sofistikune, po është gjoja parë që me makinë. A me të cila ke reagime? Edhe nana jam prej atë herë ka ditë, se thotë, kur je ke qenë shumë e vogël, unë me motrën kam e pas diferencë 2 vite. Edhe kuna, zakonisht dhe në moshën 10 vjetë, na ka vesh si njajtë. Edhe fustanet cilët fundet na i ka qep, kur s'ka pas shumë kohë për festa, na i ka bo vetëm me një këthyme edhe me një lastik mrenda. Unë e kom qajtë, thëtë ke qajtë, ke tha nuk e du në siksaj me këtë lastik, po unë e du me ka e fort, edhe me mnejtë ato rudat pa leviz. Dhe ta isë edhe atërë. Edhe gjithmonë mi kanë majtë flokë të gjata, edhe kam pas dëshirë me mi lidhë, dy antë edhe me mi nuk ka një fjonga.
s'kam dashur me lujt si krejt fëmijët që kanë lujt jashtë, me kukulla, me mrena më shumë. Po tham, kam qenë fëmijë më ndryshe prej krejt të motrave. Po i thona më atë frazën që unë e di. Vetë trashëgimi, diçka shkon me të lindun. Unë e prej 12 vjet, edhe gjenerata jam shoqat që më johen. Kam shoqe arkitekte, kam shumë profesione shumë të arrituna. Thonë shem tipik klasës 5 ke qenë ndryshe prej shoqev. Nuk na vjen çudi pse ti kem rri këto. Po kushtet kur jemi rrit ne kanë qenë ndryshe. Unë e mbaj mend shkollën e mesme, unë kam shkuën treg, kam bler rroba, i kom la të shpia, të veshna, edhe i kom ba për trupin të emë. Mos flasë për thurjet me shtiza ose gjemperat, kam qenë numër një në shkollën e mesme, cilat i kom punu. Para me ndo, qëfarë, që përësërin në dërë vitë? Ka qenë një profesoresh, e cila në dha ke gjuhën ju amtarë atëherë, se po më vje kesh me përmenë, po na e kemi mësua të gjuhë, kemi qenë gjenerat, dhe në vitën 90-a, që u dashtë pa tjetër. Edhe ka qenë shumë, u veshke në ekstrem me bukur. Sidomos të veshjet me shtiza i veshke. One ju të isha kolege, shoqes që e kesha në bank, one këtë model e mora, s'ka shancë, une mësë me ba këtë model. Dhe këtë qysh e ban, kjo e ka vesh, qysh do me ba? Pas 5 dit e 6, une e bajsha. Kam qenë ashtu, e dhane shumë asë saj pune. Tanoj, mas ju martova e kryva një kurs, faktikisht në shkollë mes me kryva një kurs për grimere. Ka qenë këtu në Prishtinë, isha shumë e ri. Po nuk më pëlqej shumë. Të gjithë e vetën? Jo, se në kohën para luftës njerës nuk kanë donë pare për grimë, për... Ka qenë ajo puna që i bëjshën dredhat me kiselini, thamënë, me dredhat i bëjshën femnat me... Ato e di me bëjshë shumë mirë, edhe e bëna një praktikë, fillova, nuk më pëlqej. Isha dhone ma shumë ka teshat. Edhe pas lufte, si ka përfundu lufta, unë e kom dha veç me tesha. Kom kry disa trajnime, kry që i ko që organizoj, ke shoqata ndryshme. 2001-ën kom fillu me punu. Super, dhe që ko është sot, Shema, si më ndonë që do duke dizajni edhe moda pas 10 vjetësh? Nga një herë, nuk më pëlqenë që shoshtu i shku. Apo? E pse po thu? Se edhe moda është ba si fast food, si këto fast foodat, unë e thamë fast fashion. Okej, bash. Ashtë ba rritëm i shpejt. I shofim brendet që veshen gjdo ditë veshjet, për shamull, se nështë asë është e tepër me përmen brendin Zara, ajo pagun, dam shpërblem që kopion veshjet e dizajnerav të famë shumë në botë, ajo pagun, dam shpërblem për kopjen që banë me miliona, po ajo nuk nalët, e banë atë punë. Se është të ty tregë, botrora, ajo është të thy rekord. Po ne si hot këtyr, për shumë onë e të brendin të cilin onë e kryoj, edhe shumë dizajnera në Kosovë, edhe njerës janë të admiru punën që përbojmë jashtë, se jashtë, kjo është të ra, hot këtyra jashtë, nuk është së kur, të na është të i lullzu, jashtë, se njerës që e bojnë, trejat jashtë, nuk kanë ma atë vullnetin së kur që kanë ba dvjetrit ma heret. Po flasë për Itali se kam qef me hullumtu, me ledzu. Është një detaj cilët e kanë punu hot këtyr, është një pun, e bajnë, na i thojmë këto për para, me qik e kanë bajnë. Pa jo nuk bajnë me qik, po bajnë me do si drugza, si shtiza drunit. Edhe në Itali janë të stimulu trejat me mësu, se është në zhduke, janë disa persona që njëhen gisht, që janë shumë pak, di grad vjetrat, cilat din me bajnë. Trejat zdin me bajnë asë njëna. Edhe italiant janë të stimulu trejat me shku, më mësu prej aty në zojav, që mësë më shu a i zanat. Shumë mirë, po. Tek ne ka fillu tash unë e ceka, ka dizajner, artista, te për të mirë në Kosovë. Po në të ditët e fundit, më më dhime në trit, që janë të shku një rrugë, një të u kanalizu, unë e më i me qu lirisht edhe me shumë përgjithsia thamë, dizajnera trektarë. Nuk gudzon të mi thonë vetit, jëmë dizajner, kam kry një bachelor, ka dhe me master, edhe bënd veshje tregut. Në veç nuk lidhe në dyqysh, veç nuk lidhe me njëra tjetën tërme edhe puna që veç e bërë. Po, se është edhe një gjatë që neve na stagnonë, për shambull të na nuk prodhohet baza materiali, se kur t'ish prodhu të na, kur njëherë s'kisha bëj material të gatshëm. Kur njëherë. Po na furnizohemi për vendëm dryshme. E kuptoj që na krejt furnizohemi për një venit, ka të kithu, jo në këtu, krejt për një venit, prej Azije, krejt Turkije, krejt furnizohemi. Po ti si krijus, krijo diçka tonë në aty. Mos shko, nështë ta për 200 metra lokali për tjetrit,
I thu veti dizajnere ke marrë. Sa sinqert sot e kështu. Jo, unë flas me shumë përgjithësi, kam përboj punë shumë gjatë. Unë po dhe din mas mire. Edhe këto tregova, bachelore, master, unë e kom kry, për shkak të etikës kom dash me dalë si dizajnere në treg. Jo për ata se unë nuk e një punën të tregova, kom fillu me 6 vjetë me ba gjana e kom prejkë makinen. E flas me shumë përgjithësi. Edhe mu më dhimë se trit e mashtron veten. E mashtron, se ti mas një kohë vjen si flux të jushu. Pika juaj e dobet në aspektin profesional, që nuk e lejan bashkë askënd me ndërhy atë të këpuna jote, që ki pik dobet me klienta, me punëtor, me vetën, me qka do, që është pik juaj e dobet që këto shema nuk ka kompromis. Ju dog në njerëz dhe nështë shumica më thujnë një shumë pozitive. Mundona. Nuk je tila, je tila. Jo, jam shumë pozitive. Edhe njerës me energji thamë të keqe, i vrej shumë shpejt, edhe nuk kam qenë me kalu kohë me ta. Ndikuna shumë ke shumë, kur ka njerës të energji jo të mirë, edhe për punën jam shumë strikte. Une këpat barësisht kam fillu me punu me motrën time, kena punu 15 vjetë bashkë. Ajo tash jeton në Zvicër. Kam punu me vajzën, me qikën e motrës, me qikën e agjës, ta shpunoj me djalin, me dashuren e ti, nusën e arshme tonën. Edhe unë në punë nuk i një asë një. Në punë nuk i një. Ase kam djal, ase kam nuse, ase kam motër, ase kam qik. Nuk i kam. Në punë si kam kur gjë. Kolegë. Hejt jeni punëtor, jeni kolegë. Kur të kryjë në punën, jam shumë, njëna shumë keqë, kur i shopë, shamull, unë i thamë, gjanat materialet cilat, ishe punëtori jem, ose djali jem, ose punëtori, ose vajza, ose nusja, ishe që është vendin e gabun edhe nuk e hek. Ajo është pika ma e dopt që mu më banë. E prita, ke e pritë me diçka që shto e tijë. Se une tregova, une kam rritë si bebe këtë biznes. E kom fillu me tregu ty me sa pare, e kom fillu në është ta se besan. E kom fillu me shumë pak, me 15 metra material. E kom fillu. Sa pare i bjene? I bjene kur gjoje, që 40 euro. 15 metra materiali kom pas në atilin të jam, kër e kom hap, një makin që e kom bletu i kursy, as gjë tjetër. Isha para 2-3 vite në akademim, tërën me ligjeru para studenta, me mojnë ligjerat, si e ke fillu biznesin, se studentat sot që le dalin të thojnë, do të me pas shumë pare me fillu një biznes, si dizajner, se ata e shofin disa erna në Kosovë, ku janë pas 20 vite, pas 15 vite dhe thojnë, qështu do të me kanë me fillu edhe onë. Jo, të gjithë kemi fillu prej zeros. Se ti kur fillon me shumë pare, ti s'ki për shka me luftu ma. S'ki për shka. Bash. A për kuptan? Shumë e thjeshtë, e njës prej... Unë e kom fillu, po të regoj, me 15 metra material. Dyja vdit kër e kom hapa të lentime, njeri gjallë s'ka hy. Po, kur si më dërzu? Isha edhe studente, edhe një kosisht, e lash punën që u pagu isha bagi, mirë në atë kohë, edhe fillova me temen. Po, kom pasë shumë vetëbesim, e kom ditë që ka du pej vetës, edhe kom ditë ku kam e mëri. Edhe kështu është një karriere sukseshme, pak të nënë mendoj edhe s'ka që shme qenë. Jam shumë palenderu se prej Zotit, deri këtu ku jam sëtë. Super. A mendojni që ka shumë konkurencë në dizajn, apo bëhet bashkë gjithë kush dizajner, dizajnere, veç e të rëgove që ka dalim dizajner, ka dalim me qenë ashtu si që thaj trektar? Une, po, ka shumë. Fatë barësish shumë. Une jam shumë e lumë, tërë që ka shumë. Se, kur i shonë njerës për interesimi, po flasë gjithmonë për i vendet tjera, dhe për i kontinetet që kanë interesim për produktet e tona, për mu, se unë tash i takoj moshës të mesme, unë e knashna. Kur vinë studentet që kam një bashkëpunim me akademin, me mpru studenta, me kry praktikë, shumë i motivoj ato vajzat të reja, mu si hop një kohën, kisha dalë unë 19 vjeqare prej akademis, me këto kushtet cilat ja mundëson sot tregu, ja mundëson rjetet sociale, kur s'kisha flej, 2 orë kisha flej. Edhe kur ishe bot i 40 vjetë, ti ishe bon i brend i njoftën bot, pëse s'punoni ma shumë, unë duken pak neglijent. Nga njëherë nuk e kuptojnë as vetë pëse kanë zhjithë këtë profesion. Mendojnë që shema sot ka arë në televizion, po duke të mirë edhe shumë kalaj kam rikë këto ku ashtë. Edhe thot, ti e sot i ki gjithë to gjana, i ki gjithë to makina. Mendojnë që ashtu i ki gjithë, ashtu planar. Edhe kur t'ju e kam një tavolin ku edhe aty prej, ndoshta i ka 15 vite edhe kur nuk e hjeki. Tash kam e ndru lokacion e ndoshta duhet me hjek, se më duhet ma e madhe. Edhe
pa ta blej për një tregtarit që shqit ke gjana hekra senet vjetra, e pa ta blej dikun 5 euro, 10 euro, nuk e di. Edhe unë e tham, kjo është tavolina e famshme që mu më ka bo kjo kush jam. Me qaq. Edhe ju tham studentav, ju doni me fillu, se gjdo prind, ka që fëmis dhe vetë mi abo një atelje të mirë, kër e kry një studim edhe mi abo. Po se kanë kajtë atë mundësi, se kjo shkollimi jonë kushton shumë. Ti puna, më su nali. Ka shumë, edhe i shala ka me pas gjithmonë, se unë e knashna kër isha trejat, ka dhe dizajnere trejat që premtojnë shumë, knashna kër isha, ju dha shumë motiv për punen. Mu më brengos, kër isha trej, dizajner tri, që kanalizohen nga ana, jo me kanë dizajner artist, o dizajner trektar. Ta, këta veç e tregove. E ajo për mu, si e re, ajo shumë shpejt, më nëshme këbo au për një ko, po ajo është një flusë që shkon të ju shujtë. Edhe ramin e ka atë shpejt sa edhe hove. E ka shumë shpejt. Unë e flasë kështu, se përshka këtë përvojtë cilin e kom pas. Po ta shohë gjithë shka në tregës, nuk unë vjetë që di. Thaj, ka bashkë gjithë shka, po? Po. Gjithkush mundet me... Gjithkush mundet me pas qasje. Po kjo nuk është, unë... Nuk është e mira, po? Jo, se ne nëse pretendojmë tash jemi shtetiri, unë e thamë jemi shtetiri, po dhe si jemi shtetiri. Po për punën tonë, cilën përbajmë, po flasë gjithmonë për profesionin tim. Ne jemi shumë tri, në raport me Francën, për shemëll, unë e kam shumë klientet Francës. Ato në është ta nuk janë 100% franceze, po ato jetojnë edhe veprojnë Francë. Edhe Franca djetë që gjithmonë është djepi i modës. Edhe me të vlerësu të një punë, cilën... Po, unë e kisha një klientë e cila u furnizojke nga unë. Edhe përsho, po më dërgonë disa fustane që i kishë marë kopjen e fustana të një, dhe dikush tjetër. Edhe pishuj në Instagram, thasht lutëm, për sot dhe ndërprim punën me mu. Unë e nuk du produkti jem, i njëti, mu kep dikun tjetër. Thasht shumë shpejt e vrejt e që sështë i yti, po unë e vrejt punën tem. Bashkë, edhe para më dëveqë mësë me vrejt punën. Unë e nuk du me zxatë bashkëpunimin me ty, lirisht vazhdoja merë ku ke fillu, po mi banë për 100 euro ma lirë, tash, okej, vazhdoja, unë e smuj me punu me ty, nja dy muj ndërprejti, kur është ardhë vetë, direkto që u ardhë, dhe po thotë ta kërkoj shumë djesë, kërkoj shumë falje, unë ato fustane i kom dhanë 2-3 herë me qëra, dhe nuk kanë qenë shumë kvaliteti punës cilën e banë ti, tash, unë për ata të kom thonë, nuk muj me bashkëpunu me ty. Se... Për mu nuk është dizajneraj nëse vetëm qohët hirë në Instagramin tem edhe e gjenë klientin cilin une ta gjenë faqen tonë edhe të thotë une e boj për 100 euro, 200 euro ma lirë njëjten si produkti sheme, së thë e ajsoj, hajde bashkëpuna me mu. Une nuk jam, thash, ty e mbyllë ateljem se ti nuk punan me mu. I kam klient që majnë gjallë mu që 20 vjetë edhe në Kosovë edhe unë i shumë keqë. Tha, une e menova që është ma mirë pikurësej një qenero, tha për kundra ze, unë e s'kon fitu kërë gjo. Kërë gjo. Shema e fundit pytje, se dija veç a mundësh mu përgjigja jo, tre emra, tre fëtyra publike që vishën bukur, e tre emra që nuk vishën bukur, ose me thonë shkort të shqip vishën keq. Për që vishën bukur, ka shumë. Po edhe, për e tjetërën ka shumë. Pash. Se di, unë e po flasë për showbiz, për muzikën, do me tha, unë i takoj gjeneratës mesme, po e për cili muzikën edhe trive shumë. Djera në dërkëngtarët cila mu e pëlqej shumë, që ka shumë gudzim, është Dafina Zeqiri. E pritëshme, e pritëshme. E pëlqej shumë, si njëtën e përditëshme, si e admiraj. Nëse flasë për ka ona e muzikës tjetër, që i takon, do me thonë, e banë edhe muzikën për matri, po e banë edhe popullorën, e admiraj shumë Leonore Akupin, e cila... A i qëndronë pak besnike. I qëndronë besnike stilit vetë, edhe unë e vinë nga Drenica, jam pak lokaliste. A, va, va, që të regote. Edhe ka rritë për këto vite që në skenë, mu dokë shumë bukur. Mos të haroj të përmeni për muzikën e rritë cilën e banë është edhe kjo dhurata dora, më përqenë me atë stilin cilin e ka, më përqenë edhe si këngëtare shumë. Ka shumë. Për politikane dhe ato ka disa që une i përqenë si veshën. Hajde një amër të pak të nga politika që veshën bukur? Une e admiroj politikane, ajo është ashtë në shta me moshë, mundët me kanë ma e vjetër se unë. Ajo është pëmdo këtë në LDK. Se di,
Si që ndronë qema me emra. Emrat i kam pak problem, së më përzirë me klienta. Nuk e di, është pak ma e vjetër. LDK-së, se di tash, ka qenë edhe Ministre e Kulturës. Ministre e Kulturës. Ma heret, më nashta mundër, së pëmë kujtohet e emri sajna. Rëndësi ka dhe nga fusha e politikës që vishën bukur. Ka dhe nga politika që vishën bukur. Po flasë për ato cilat kanë përvoj ma gjatë. Okej, po. Po që janë ma frikë, ndoshta ma treja, ka që vishën bukur, po... Qalojnë, ka bagë. Se normal, edhe politikës, doshë pak deta gjeshat, ndoshta nuk i kanë kushtu ma herët rëndësi si duken, po menoj që veshja është i mash. Po flasë për politike, kam admiru gjithmonë në aspektin komtar Grida Dumen, e cila për mu... Nanën politikë sa ka qenë tash po mdo këtë është në media, është ikonë për që është duhet mu duke një politikane. Për që e admiroj shumë. Okej, super. Në dha, kështo, disa emra, Shema, dashur, falinderit shumë për kohën, shumë klasimet parë, dhe me bo këtë muabet me juve, të ashtë vështë priftë në bara, kështo. Falinderit shumë, është knaqësi. Unë vje keqë që nështë kam pas ftesë nga ana e televizionit juve dhe ma herët, s'kam qenë gjendje me ju përgjish ftesës ju. Po, pa ta më premtu që gjithë qysh do t'jemë. Edhe mbajte, mbajte premtimin. Faleminderit shumë, ishte knaqësi. Faleminderit edhe juve. Në të momente, po shkojmë edhe po ndjekje materialin e dytë për sonte, të shohim çfarë na ka sjellë Larta. Viti 2007 shënon fillimin e një epoke të re, nisme në një biznesi familjar. ...200 metra lokal, e vetëm 5 punëtor, të cilët ishin hapat e partë të një kompanie tashmë me shtrirje ndërkombëtare. Me pak investim, por me shumë vullnet e dashuri për punën, duke mos u tunduar asnjëherë nga asnjë sfidë që mund të hasnin gjatë rrugës. Edhe atëherë, kur synimet e ëndrat mund të dukeshin të parealizueshme. Ju keni qenë në fabrikë dhe keni po të rast me vizitu, por s'keni po të rast me poste që u zhvillu fabrika, se fabrika ka fillu me 200 metra, ndërsa sot i ka prafërsisht 4.000 metra, 4 orë. Kemi filluar me 3 dhe 7 masina, ndërsa ta që kemi prafërsisht dhejnë, silët dhejnë 250 metra. Masina. Më ndaj këni po të rast me po dhe masina që jenë të digitalizume, dhe të masina më bashkohore, shtë që kjo nga ka mundësuar që edhe kualiteti i sprintit jetë nivellin shumë të lartë. Edhe këtu që këni ardhë me të logistika, këni rast me po produktet e sprintit, këni rast me po se si që shkemi rritë me botë standardet e nivell lartë që shumë firma, s'po thomë vetë në Balkan, po edhe në Evropë, këto kushte nuk i kanë. Pra ndaj këte kemi rritë, tu i falendruë gjithë stafit, edhe njëre tu i falendruë angazhimit maksimal, po se si shme rritë atë maja në këtë brend ka familja, ma shumë kanë merita gratës e saburat, pra si se atje u heqin, e u heqin fabrikën gruja jeme, Zufa, se këri po të ras me po, më ndoj vajzë Arbulina dhe reja që është gruja madhe e Albertit, e djallit që kanë dhonë një kontribut dhe janë të dhonë një kontribut shumë madhe. Familia Sopa kishte marrë masat e dura. Gratë forta e shumë ambicioze marrën pjesën më të madhe të angazhimeve në dorë për të shëndruar shifrat e lartë sekura në numra shumë shifrorë. Kur kanë qenë shumë pak punëtorë, që përmenda për 3 punëtorë, ma ndenë maksimumi ka shku dhe në 30, e kemi bo organizimin vetë për asyë se ka qenë ma lenë, dhe sa tash me që është rritë numri për 1.100, dhe që të është dofë me marrë me edhe kuadra të reja, kuadra jashta familjes. Fillim si fillim ka qenë pështirë, mirë po tash jemi shumë mirë për asyë se se cili në sprint, se cili i ka punë të veta dhe se cili i krymë punë të veta. Aj që si krymë punë të veta, ka dhe normal që ka dhe përgjësi mirë, po suksesi është që gjithë e kanë marrë
me sërëzëzet punën dhe fillimi ka qenë ma i fështirë për asyru se si kemi njoftë edhe proceset e punës punët nuk kemi njoftë, dhe sa ta shkena boni provojt bukur të mirë dhe pra ta dhe shesim edhe jashtë a Kosovës, jo vetëm Kosovë, po edhe në shtetë evropiane. Kështu se Sprint, nga një fabrike vogël, u kthye në një brand të madh e të kërkuar botror. Në fillim, kanë mendu që është brand ndërkombëtar. Mandej, edhe kjo kanë diku shumë pozitivisht, për arsye se kanë mendu që është i jashtëm, mirë po, ma vonë është konstatuar që nuk është i jashtëm, po është brand prodhim vendor, edhe kur e kanë blesi brend, njerë e kanë blesi brend ndërkombëtar, ma ndej kur i ka dalë kualitet, atëherësit i kanë blerë dhe produkte tona, që produkte tona në gjithë produkt që krunë ma ndej në Kosovë. Dhe të është prodhim i Kosovës, edhe nuk e më shefim, jeni më vetën krenor, mirë po merita shumë të plaj edhe që jemi në këtu, ka e gjithë poplu i Kosovës edhe i diasporës mështë e arrojmë, për arsye se edhe diaspora ndikon shumë në brendin tonë, në zhvillimin e brendit tonë, për arsye se kur vinë Kosovë, kur kthehen, gjithmonë i mbushin keset, çantat me Sprint, ai dikush kush harron i marrin në aeroportin e Prishtinës, kështu që merita të mëdha dhe jemi falendërues për gjithë popullin shqiptar anë mban ku janë që i blejnë produktet tona dhe fal asoj, jemi këtu ku jemi edhe parët nuk dalin jashtë, po vinë në Kosovë. Sami Sopa, pronari së Sprint që është prodhim vendor, tregon se çelësi i suksesit është puna e madhe e grave të Kosovës, e thjeshtësia që i karakterizon si staf, të cilat janë po ato që bëjnë ndërpunët më të mëdha në këtë kompani. Ti jam shumë i sinqert, atje në fabrikë meritat i kanë ato punë gratë që i këni po atje, ato e kanë bo fabrikën, na vetëm e u hesim, do të ato meritat, nëse i ka dikush meritat, merita ka dhe familja, po familja ka dhe obligim. Mirë po, jemi mirë njësë shumë të madhë, disa njerëzve që punojmë të, edhe të aty një grave që vete kanë kryua brendin, vete kanë zhvillua. Kure kemi hapë lokalin para 2 vite në Prishtinë, këtë qëtë objektin që jemë, që kemi bo një objekt bukurët madhë, dikun afër 7.000 metrë katëror, kej kanë mendu që do të mbyllim atje, edhe do të vim këtu, po nuk mujme mbyllë për aty, për asy, se ato e kanë kryua, ato e kanë venën e punës, edhe një më knasësi këtë familja që jenë punësu në disa gra që ju ka dhe mundësia në u punësu atje edhe i vlerësojmë shumë se kanë dhe në kontributë. Në në logën e së Sprint, prodhohen një mori gjërash, por nuk mbaron e gjitha këtu, nga se planet ekzistojnë për diçka edhe më të madhe, e që rrjedhimisht. Kjo s'do të ndodhte pa njerëzit punëtor që qëndrojnë prapa. Po fillimisht kemi fillu me tesha sportive, do thot me trener, ka me dusa, me maisa, ndërsa kohën e fundit kemi hi edhe në të mbranshme, dhe jemi shumë sukseshëm, do thot jemi shumë sukseshëm me të mbranshme, po sa që jemi të sukseshëm me kanatire dhe me bokserica, që shpesh herë ndodhë që i blejnë në Kosovë, edhe kur dhinë të jashtë me thoni i këna blejnë në Paris, i këna blejnë në New York, në kur vinë këtu e konstatojnë që janë produkte tonë. Kjo është fakt i gjallë që ka ndodhë, jo ma larkë kemi folë edhe me dizajnerin, më tregoj disa raste. Po, atë qëllimi aty e kemi, do thotë kemi, jemi të izgjeruar produktet, mirë po, suksesi jonë i madhe dhe që arrinë nivellit në ardhë të ukrasu me brendet ndërkombëtare sportive, arrinë atëshën kur ne i prodhojmë edhe, kur bëjmë edhe patikat gjësisht këto mbathjet sportive. Atëshën kur i bëjmë këto që kemi në plan, atëshën i ofrojmë edhe brendet të mdoja, si që është rastë përshamu me Prishtina Malë, jemi atë ku është Nike, është atë së Sprintit, do tëtë nuk është tardë dhe rrasë është atë. Mi bërë, kur kompletohme me bathin sportive, do tëtë, atë është të jemi edhe më mirë që sëllimin e kemi brana një vit i dy, këto produktet jenë prezentura me Sprint. Sot,
se Sprint nuk është thjesht një kompani. Është një simbol i suksesit dhe transformimit, duke inspiruar brezat e ardhshëm, ata të ndrimtarëve dhe inovatorëve. Me këtë materiali, erdi fundi edhe këti edicioni për sonte, dukuru që keni kalu qasë mira me gjithë shka që veç keme përgatit për juve, ne bashkë të që jemi padëshim të premten, juroj një mbrëmje sa më të mirë nga onë Safi i një natë. Dale, dale.